epopeja u që kës nga përkujton tre ditradhaze luftën e familjes jashore në prekaz. Por pa nga ju e dini emërtimin e këtij vendi, i cili është po aq interesant sa dhe vet historia e tij. Familja e parë që thuhet të ketë ardhur në prekaz është ajo e Ahmet Delis, kulla e të cilit ka mbetur si monument dhe vazhdon të vizitohet. Jemi para kullës të Ahmet Delis, e rinovuar pas lufte. Këtu ka qenë kulla e vjetër Ahmet Delis, ku me 5 maj 1912 për herë të parë u ngrit flamuri kombëtar shqiptar. Çka do të thotë shumë para atij që u ngrit në Vlorë. Flamuri u ngrit me iniciativën e Hasa Prishtinës dhe krerëve që janë të bu këtu për të apo beslidhjen me luftu perandorin Osmanët deri në Liri. Si pas Ferat Imerit, banor në prekaz, të parët që kanë ardhur nga kjo familje, prej të cilve rjedh edhe emri prekaz, kanë qenë një qift nga Berisha e Kuqe Malsis. Në këtë vend pushojnë eshtrat e Prenkut dhe Lenkës, burr dhe grua, ku me ardhjen e tyre kishte filluar edhe emërtimi i prekazit. Fjalla prekaz ka mjetë pej emnit të parit prej prekes i cili ka ardhë këtu dhe vorri ti që ku është këtu, dëshmija ma sakt me gruen Lenken dhe prej ti i ka pos 4 djem, 4 lojgjët kryesore që janë këtu, prej tina, po flas tash veç për prekaz, jo për vllaznin e ti, dhe ato, prej aty në lojgjëve sot janë në prekaz janë 7 lojgjë të mëdhoja. Për familjen Delia nuk ekzistonte bashkim vllaznimi, vetëm liria e plot në vendin ku i takon. Prekazin me do në dysh, obrin me do në dysh, për me i dopsu, sepse këtu as një pushtet, as i Turkut, as i Shkallët, as i Austro-Hungaris, e as i Italis, fashiste, as i Kërkuj, as komunizmi s'ka mund të milëshur rojt e veta, kur në këtë rëllë që shka dosht vetë, kur? Prandaj, tentimi i tyre ka qenë sa ma shumë me bo presion që mu shpërngull, sa ma shumë me i nda dhe kështu që i ka nda prekazin e ka nda në dysh, prekazi i epën, prekazi i poshtën. Dhe qaq fell ka shku ajo ndomi, sa që edhe shkollën e ka nda, veç ma zata me pas një shkollë, dhe pse atje kanë qenë veç 3 lojqë, e këtu kanë qenë 7, me gjami, me shkollë, me zyret venit, me gjithë shka kanë qenë të ndomë si me konë tjetër shtetë. Edhe jo pëse jemi të një barku edhe pëshëri. Emnin e Ahmet Delis, na s'kemi guxu deri vonas me përmend, sepse konsiderojshin luftë kundër bashkëm vllaznimit i thëshin atëherë, që që s'ka pas të bëjmë ato hisë, se Ahmet Delia se ka ditë qka u bashkim vlasnimi, po ka ditë qka u liria, qka u me jetu. Se kure kanë thirë Ahmet Delin me shku, me shpol për mbarësin në Vlorë, 1912, mësë ju njësë në rrugë, u këthyë. I thët i zbëlletinit jenë këtu shku bashkë, thët, isë, une po këthejnë, a thët, ja teja une, thët, pse? Po shku me shpol për mbarësin, thët, shko ti, thët, që po të epi një njëp me veti, se une që ta shkijet që pëjshon, ishin orë shkijet këtu, ofër për prekazit, dhe të këta për të mirë në sjenorë, dhe të këtyne duhet me dollë dikush për para.